Kërë bashkaku i Tiranës dekleron se do të njësë projekti varezave murale. Erion Velie e ka qënë sot në vareza dhe tufinës, të cilat janë nështruar rehabilitimi të brendshëm. Bashkja e ka sistemuar gjitha parcelat, ndërko që ka kryer në dërhyrje në rjetin e kanalizimeve. E Velie e premtoj që këj investim dhe i që pritet të bët në vareza e sharës, pritet të zgjith problemin e mungesës e hapsirave për varezat në kryeqytet. Në këtë projekt në do të kemi dhe disa investime të tjera po përgatisim varezat morale, fillimisht do të filloj me sistemimin e vareve të braktisura, këtu e 50 vite më përpara, që edhe qëjetarët shikojnë se si ky proces është një proces human, një proces njërzor, që funksionon në gjithë botën, që kursen hapsirën publike, ndërkohë kemi e shumë shpet me shpromësime, do të thotë që nuk do të kemi kriz në vitet e ardhshme për sa i përket hapësirave të reja që na duhen për për Varrezat. Synimi ynë është që këtë vit ne të fillojmë siç kemi bërë këtu në Tufin, edhe në Varrezën e Sharrës të bëjmë një sistemim për të siguruar që përpjekjet tona për dinjitet për qytetarët tan në Tiran të përputhet me dinjitetin që kanë qytetarët që prehen këtu. Derim tani, në varezat e tufinës janë shtruar 11.000 m3 asfaltime. 8600 metra katror beton pedonal dhe janë bërë 24 km linja nën toksore të ujrave të bardha. Gjithashtu, është vendosur edhe një tent për njerëzit që bëjmë pritjen në kohën e shirave, si dhe shkryer i konstruksioni zyrave të ndërmarjes funerale.